Sot në mbrëmje përfundon afati për dorëzimin e kandidaturave për procesin e primareve, nga i cili do të dalin kandidatët për zgjedhjet lokale të 14 majit. Ajo që bie në sy është se në bashkitë kryesore, Partia Demokratike ka futur në fushën e betejës figurat e saj kryesore politike. Mësohet se për bashkin e Elbasanit në procesin e primareve do të garoj nën kryetari i partis Luciano Boci. Ai është propozuar nga struktura dhe pritet të pranoj kandidimin. Në Tiran tashmë kandidatët janë shpalur dhe garuesit kryesor janë antari i kryesis Belind Këliqi dhe mjeku Ilir Ali Mehmeti. Në Durës në garë ka hyrë ish deputeti Igli Cara. Në bashkitë që tradicionalisht janë konsideruar si bastione të Partisë Demokratike, kandidaturat janë dorëzuar prej ditësh. Në Shkodër do të garoj Bart Spahia, i cili fitoi këtë bashki në zgjedhjet e pjesshme të 6 marsit. Në Kukës Admir Sinamati, në Tropoj ish kreu i bashkisë Besnik Dusha dhe ish deputetja Mimoza Hadarmataj.